javën e kaluar kisha një këngë të vështirë, edhe është një nga ato këngët që ose do të çoj lart ose do të hedhi poshtë. Lexova një status të Aurela Gaçes edhe vërtet lexosh diçka të mirë për ty nga një person talenti i cilit ka inspiruar gjithmonë, është një ndjesie e papërshkrueshme. Për mua Edea ishte në mënyrë absolute highlight i kësaj mbrëmje. Ajo vazhdon të ruaj sekrete dhe surpriza në sirtarin e saj dhe çdo herë kur mendoj që kjo ishte performanca më e mirë, ajo vjen dhe më surprizon. Javën e 6 do t'ju çoj në perandorin time. You're my wildfire every single night. We are alive. And the stars make love to the universe. And you touch me. And I'm like, and I'm like. Thank you.